Sot në gjimnazin Gjon Buzuku në Prizren janë bajtur vlerësimet e shkallës së 5 për klasat e 11. Ku lidhur me këto vlerësime kulikare për shkallën E5, fillimisht ka folur drejtoresha e gjimnazit e Gylaj Kardaj Giu, e cila ka vlerësuar lart këtë test duke potencuar se nga gjimnazi ka filluar dhe kjo është mbajtur bazuar në rregulloren e arsimit të mesëm. Në gjimnazin Gjon Buzuku mbajt testi për vitet e 11-ta, njohurit e viteve të 11-ta dhe të viteve të 10-ta. Kryesisht është vlerësimi i brendshëm i shkollës, vlerësimi i shkollës së 5 në bazë të Udhëzimit Administrativ 06/2022 në nenin 10. Pra të gjithë nxënësit në kuadër të lëndëve, domethënë në shkencë biologji kryesisht, në gjuhë shqipe, gjuhë angleze, gjuhë boshnjake dhe gjuhë turke janë vlerësuar, matematikë, më sërë matematikën, janë vlerësuar në bazë të testeve të cilët i kanë përpiluar testet mësimdhënësit e shkollës sonë. Puna ka shkuar shumë mirë, përgatitja ka qenë në fillim, përgatitjet kryesisht ka qenë koordinatori i cilësisë së shkollës i cili u angazhua për pak ditë për krejt komplet për këtë ditë që u mbajt testi, për testi që u mbajt, kërkoi nga mësimdhënësit të përgatisin testet, para prakisht ato testet normalisht i kontrolloi së pari dhe sot do të bëhet kontrollimi i të gjitha testeve dhe do të kemi rezultatet e lëndës, të fushës dhe të kompetencës. Edhe koordinatori i cilësisë profesor Vedat Tshala tregon se për nxënësit ky test i ndihmon për vitin që vije, kurse organizimi tha se ka qenë në nivel të lartë. Sa përket punës aktivitetit si koordinatorit cilësisë në shkollën tonë, faktikisht ne kemi organizuar testin në fund të shkollës së 5, ku janë të përfshirë nxënës e klasave 11-ta, dhe me suksesin e rezultateve të tyre, kjo i kontribuon në mësimdhënies, në vërtet i kontribuon në kompetencave të cilat i arrijnë në fund të vitit shkollor. Edhe është një parapërgatitje për testin e shkollës së 6 vitin e ardhshëm. Po kjo do të shërbejë në fakt edhe për shërbime kiraje, sa do të ndihmojë nxënësit në fakt? Po kjo, sa përket përgatitjes nxënësit, i ndihmon shumë në arritjen e kompetencave, edhe faktikisht aty kanë të bëjnë një parapërgatitje për në vitin e ardhshëm shkollor. Në gjatë të maçkaj nga DK, tregoj se fillimi mbajtjes së këtyre testeve të mbrëmshme ka filluar jo rastësisht nga gjimnazi, pasi që gjimnazi është shkollë elitare. Këto teste do të ndihmojnë të ardhmen edhe për mbajtjen e testeve të tjera dhe pastaj ka vazhduar. Po, sot është një nismë e parë me gjimnazin Gjon Buzuku. Dihet se gjimnazi Gjon Buzuku është shkollë elite e qytetit Prizrenit, që ka treguar rezultate edhe gjatë garave komunale që janë mësi në shkencë, edhe në fushat të ndryshme matematike e tjere tjere. Sot është duke mojtë një test për vlerësimin e shkollës së 5, që mbahet në fund të klasës 11. Shkolla 5 kurikulare është vlerësim e rezultateve të kompetencave që organizohet dhe mbahet në fund të vitit shkollor për nxënësit e klasës 10 dhe 11. Vlerësimi për shkallë është vlerësimi i brendshëm i shkollës, i cili mot ato rezultate që kanë planifikuar shkolla në fillim të vitit të shkallës së 5, fillim të klasës 10 dhe 11, rezultatet që parashik korniza kurikulare Kosovës, ato në fund matën dhe nxjerrët një vlerësimi i brendshëm i shkollës. Nxënësit po kështu janë shprehur se këto teste po i ndihmojnë në mësimdhënie dhe para pregaditje për vlerësime të tjera në vitin që vije. Mira shpërbime aty për aty. Patos, bon, patos.